Ministri i Arsimit, Shyqiri Bityqi, lidhur me testet e maturës në Prizren, ka theksuar se testi maturës nuk duhet organizohet në gjithë Kosovën në të njëjtën ditë, me të vetmin qëllim që të ketë mundësi më të mirë të menaxhimit të testit të maturës. Duhet të kemi një ekip përgjegjës për mbarvajtjen e testit të maturës, me qëllim që të mos kemi pastaj dyshime në testin e maturës, më mirë të kemi rezultate mesatare dhe reale. Ne akoma se kemi finalizu idejnë se si do të organizojmë testin e maturës, por në ide të pare anë që nuk do të mbahet në tërë Kosovën njëtën ditë, po planifikojmë që të ndajmë në regione, që ta kemi, do ideja ndarës është pikërisht që ta kemi shumë alet të menaxhimin e mbajtjes së testit, pra që të kemi një ekip përgjegjës i cili do të synojë që mbarbajtja e testit të jetë në nivelin e duhur. Dhe kjo angazhim, unë konsideroj që do të jetë ngjarje e madhe nga ana jonë, me i përkra edhe ju ne në regionet të caktuara, por edhe ne me konkretizuar gjërat të cilat ne po dëshirojmë që të japim një finalizim dhe mos kemi dyshime në rezultatet që do të na dalin. Më mirë të kemi rezultatet reale, qofsh në ato në nivelin të lartë apo mesatar, dhe pastaj nga këto rezultate mund të marrim edhe masa ose bashku për me ndryshu gjendjen. Kur nuk i kemi rezultatet e sakta, nuk kemi mja qëllu fare edhe metodat e vlerësimit të tutjeshme, se si do t'i qasën problemeve që i kena në cilësin e arsimit. Që më mirë nisëm nga baza e shnorë, atë ku jemi, edhimi gjendën cilën në rezultat, dhe mbi atë bazë levizëm me tutje. Deri sa a i tha se testet e maturës në Prizren mendon se do të organizohen më së miri edhe për faktin se këtu e kemi njeriu më profesional sa i përket drejtorisë arsimore. Ministri Bityqi pikërisht nga Prizreni ka filluar debatet e këtilla për reforma, sepse nga Prizreni mendon se bëhen shumë reforma të Kosovës.